الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد فلندرهم الله أمضروار تبارك وتعالى سندوس فرنزوس كريوس ذنبكتيرس أجفسيس وتم الله أمضروار Ve tüm atinen şrohemi ve iper ulemi İyim şun falindarus Tımadit Allah tebareke ve teala Pürküt İslam Pürküt din Pürküt Kur'an Famlart ve fisnik Mütçilin nakan gritur dendiruar İmmadi Allah Azza ve Cel Ve naka dalvar Papik dushimin nga krijesat e tjera. Elhamdulillah prej Allahut të madhruar. Elhamdulillah prej krijuesit ton. Elhamdulillah prej gjithë mëshirshmit për mëshirën e ti, për hidajetin dhe udhëzimin e ti. Pastaj vëllezër musliman, bim salavat, bi pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe mbi shok të ti besnik dhe mbi të gjith ata burrat të mdhej të cilet e kuptua në sens dinin islam dhe i dhan për parësi këtë dini dhe kësa i feje më shumë se gjdo kuj tjetër jashta dini të Allahut të madhruar dhe thua i ndryshën dashlirisht e bërën jetën e ti qëllim Për dinin islam, për të jetuar me islam, për të vdekur me islam, dhe me emrin Allahut për të rinjallur me islam. Me këtë din lindën, me këtë din urritën, me këtë din dhe për këtë din unë joftuan me sveti, unë lazruan me sveti, me këtë din dhe për këtë din punuan dhe gjallruan dhe luftuan, dhe më rëndije dhe përhapen dinin dhe shkencen dhe moralin dhe të gjitha të mirat e tjera për të cilat ka nevoj njerimi, njerëzimi imbarë kësaj toke dhe kësaj gjithësie. Allahu qofti knaqur me ta dhe me ta shok dhe me qëtë tyre dhe me të gjithë ata të cilat ndjekun dhe trasojnë rrugën e tyre derin ditën e gjikimit. Pastaj, Vlëzër dhe motra muslimon, nuk ka pik dyshimi se njërin nga qëllimet e forta, shumë të forta, dhe njërin nga bazat esenc të dinit të Allahut të madhruar,
aşt edhe vlazria dhe dashuria për hir të madhit Allah të bareke wa ta'ala. Në përmjet këti dini, në përmjet kësaj lidhje të fort të muslimanve, shko në vend aja fjal e të madhit Allah të bareke wa ta'ala. Innama al-mu'minun ikhwa, me të vërtet musliman besimtart janë vëllezër. Dhe fjala pejgamberit alayhissalam, al-muslimu akhu al-muslim, muslimani është vëlla i muslimanëve, muslimani është vëlla i muslimanit, muslimani është vëlla. E shprehja dhe fjala vëlla ka domethënie të madhe. Vla i muslimanit, nga kjo është obligim për neve, është farz, është vajib që të forcojmë këtë vlazri, këtë lidhje të fort të islamit, në përmjet së cilës e qojmë unitetin dhe bashkësin ton të shëqërisë islame në vend. E mbajmë dinin e Allahut të madhruar, e qojmë për para fjallën e Allahut Azza wa Jall, e ruajmë unitetin islam, e ruajmë atë unitet të cilin Allahu na ka urdhruar dhe na ka porositur në sa dhe sa jetë kuranore, që muslimant pa tjetër duhet ta kenë parasysh, duhet ta kenë primar, duhet ta kenë interes të tyre primar, të borojnë nga shpirti i tyre, të ruajnë unitetin islam dhe të qojnë muslimant për para. Nga kjo, muslimant, kur të dojnë diken, duhet të dojnë për hirë të Allahut të madhruar. Por Allahu na ruajt, edhe kur të urejnë diken, duhet të urejnë për hirë të Allahut të madhruar. Edhe kur t'japin me dhanë për Allahun, edhe kur të ndalën dhe nuk t'jap muslimani, nuk t'ja për hir të Allahut. Për atë arsye ka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam, men ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa mana lillah faqad istakmala al-iman. Ai cili don për Allahun, don për Allahun, nuk don për interesa të dunjas, nuk ka tek ne diçka që është vlazëri e dynjas dhe interesit dynjas, të kënjet gjdo gja, është për dinin e Allahut dhe për hirë të Allahut të madhruar. Edhe vlazëri është për Allahun, ata që i dojmë për Allahun e jo për interesat tona personal. Ai që donë për Allah, ai që urejnë, kur e urejnë dikën, e urejnë për Allah, ai cili kur jepë, dikuj, i jep për Allah, dhe i cili janë dalën dhe nuk jep dikuj, nuk jep për Allah, personit të til i është plëtsuar imani me emrin Allahu të bareke wa ta'ala. Vlazëria dhe dashuria në islam është më afërt se sa çdo vlazëri tjetër, është më afërt dhe më fort se sa vlazëria për nga gjaku dhe për nga fisi, dhe në këte nuk ka farë dyshimi. Nga kjo, muslimant e kanë për obligim që të mundohen sa ma shumë ta kultivojnë këtë vlazëri dhe këtë parim me zvete, të dojnë për Allahun dhe të urejnë për Allahun, të përpichen që kja dashëri të jetë simbol, të jetë shenjë në përmjet se cilës njifën muslimant në këtë dunja, ashtu që ish i ka tituluar, ashtu që ish i ka definuar i madhi Allah në këtë dunja, për këtë dunja, dhe i ka definuar edhe për në ahiret, se janë vlazër në këtë dunja dhe janë vlazër në ahiret. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, innama al-mu'minuna ikhwa, se që të cekëm edhe më heret, me të vërtet musliman, në lindje dhe në përëndim, i bardhë dhe i zi, i madhë dhe i vogël, i lartë dhe i ullë, që të gjithë janë vlëzër dhe jo tjetër, vetëm vlëzër, kjo për këtë dunja, ndërsa për ahiret dhe për gjennet, ka thani madhi Allah, të bareke wa ta'ala,
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. ذكرتنا فوت الله جنت اللهم فتنا جنت يا رب العالمين. كرتي فوت الله ربتتين الجنت ذي ما جنانة لزر مسلمان إما جنانة برنما من مچن جنت الله عز وجل. Çüşi përshkruan Allahu i madhruar. Në këtë ajet kuranor, sepse ajet e të Allahut, nuk mjafton vetëm me i cituar, dhe nuk mjafton vetëm me të me argumentuar, dhe me dëshmuar, por duhet me i përjetuar. Zaten, kjo është bazë, kjo është esenc, duhet jetuar me Kur'an, duhet jetuar me ajetet Kur'anit, mu mundue me imaginu dhe me i përjetu këto ajetet Kur'anit, se ne tashme për një moment kalojmë gjenetet e Allahut Azza wa Jall, që shemi bashkuar në këtë dynja për Allahun Azza wa Jall. Shani e muslimanve në këtë dynja është lazria për hirë të Allahut. Për nga kjo dhe për këtë i gjen musliman krejt ata që janë musliman dhe dojnë këtë vlazri dhe qojnë vend këtë parim të dinit e Allahut Azza wa Jall. Ja, i ke për para në të gjatë dhe në të majt, marë para dhe mrapa, i ke në për të gjitha gjamiat dhe i ke në kataran të botës, i ke në ditën e gjumas, i ke atje me herët në Ramazan, atje në Bajram, atje në Hajj, i ke në gzim, i ke në hidrim, i ke atje në dihim kur kanë nevoj musliman, i ke atje kur kanë nevoj për çdo gjë, i ke të gjithë bashk cilësi, veçori, shenj e muslimanëve besimtar, parim e asaj që Allahu e ka definuar, janë vëllezër musliman, janë bashk gjithmonë musliman. Kjo për këtë dynja, ndërsa për ahiret dhe për gjenet, Allahu pa thot dhe i futemi në gjenet. Ata musliman, besimtar që kanë qenë në këtë dynja dhe u ahjekim, u anëzirim atë gjelëzi, atë urejtje, atë keqadashje që kanë pasur nga pak në këtë dynja, sepse ani pse janë besimtar, musliman, ani pse kanë merituar gjenetin, nuk do të thotë që janë të pastërt nga mkatët në këtë dynja, sepse janë njerëz dhe si të tilë, duhet të bëjnë mkatë, duhet të kënë të meta, por këtë të meta të cilat janë të mbjellora në nefsin e njeriut, prej krijesës të ti në embrion atje dhe vazhdojnë të jetojnë me te dhe të kultivohen o për së miri atje të dëpsohen ose për së keqë që Allahu na ruaj të rriten dhe të shtohen. Këtë të këqia të cilat i ka çdo njeri në shpirtin e vet, Allahu po thot në xhenet o ahjekim. Pra nuk e kanë as urrejtjen më të vogël, as keqadashjen më të vogël, mes tyre ikhwanen ala sururin mutaqabilin, janë vëllezër ballum ball, njëri me tjetrin rrin në për fetele, në për ulse të ndryshme të mira. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammedur Resulullah. Imaginane vëllezër musliman, për një moment me qeni në gjenet, balën balë duke biseduar, balën balë duke u qmalur, balën balë duke u knaqur, balën balë duke falinderuar Allahun e madhruar për të mira që na i ka dhanë, për premtimin e ti që e ka qunë vend, që na bëri vlazri në këtë dynja, na bëri vlazri në ahiret, dhe Allahu na futin gjenet, Allahu na bo prej tyre, ja Rabbel Alemin. Lidhja vlazërore është punë e madhe në Islam. Takimi me vlazni është largim i brengave dhe i mërzive, i telasheve dhe i preokupimeve dhe problemeve me të cilat njeri ju balafaqohet në këtë dynja. Ta letojnë, të freskohet zemra, të shqehet shpirti kur rinë me vlëzër, të cilet i ki vlëzër për hirtë Allahut Azza wa Jall. Për atë arsye ka thonë Omer radiallahu anhu, liqa ul ikhwan, gjela ul ahzan,
takimi mevlasni është largimi brej ngave dhe i mërzive. E pas ta i vazhdo në dhe thot, nëse Allahu ta jap ndo një vla, nëse Allahu ta mundësën me pas ndo një vla, forca u dhe kapu për të fort, ruje lidhje në me të fort, mos as gjëso, mos e gjvlerso, por vlerso shumë, jepja notën shumë të lartë, jep i rëndësi dhe kushta i rëndësi të ma dhe vlasni lakut me atë vlaqje ki, sepse e të ndihmon shumë në këtë dynja dhe të ndihmon shumë edhe kur dilsh para Allahu te bareke wa ta'ala. Hasan el Basri ju Allahu e pas të mshiruar ka thonë, në një fjalë të urë dhe të meqme të ti, vlëzirit tanë për hirë të Allahut, janë më të dashur të këne, se sa bejtë, dhe gratë tona, sepse bejtë dhe gratë tona, sa hërëri me ta, veç dyjane kujtojnë, ndërsa vlëzërit tanë, ne kujtojnë ahiretin. Po vlëzër dhe motra mëslimon, vla kurën me vla, qa në halë dhe dertë, të kësaj dynjaje dhe të ahiretit, e kanë interesin e përbashkë, qysh me ispastru e zemrat, mu largu edhe mu shmang sa ma shumë nga gjunahet, me hez drejt dhe vaqmeris, me forcu e imanin, me punu e pun sa ma të mira, me qukit islam dhe kitë shëqiri për para, e me dal për Allahut me ftyra të ndryquara. Ndërsa familjet, i kanë të lashët e veta, dhe silë cilit lypë diçka nga kjetë dënja, dhe Allahu na ruajt nga njëherë të bojnë të randë dhe qëndrimin të në shtepim. Pra takimi vlaznive, është një meti madhë, i Allahu të bareke wa ta'ala. Për atë arsye, ka tha një prej ulemave të selefve, njeri i dëpt, shumë i dëpt dhe i lig, është aj njeri i cili në guran, është të maqar, nuk je përëndësi, me nëzanë vlazni sa ma shumë. Aj është i dëpt, aj është i paft, mirë po edhe ma i dëpt se aj, edhe ma i paft se aj, dhe thuaj tash me fjalë tonë atë dhe unë, edhe ma i likë se aj është aj cili e ka një vla, por një ek nuk i kushton rëndësi dhe hupe dhe atë që ja ka që Allahu Azza wa Jall. Aj njeri është i likë, aj është e për i likë, i likë, sepse vlazëria në islam, dashuria për hirtë Allahut, prej shumë të mirave që i ka, është edhe shkakë, më spastru prej gjunaheve, më spastru prej mkateve, për atërsyje, më gjahidi Allahu e pas të mshiruar, e kap një vla njëherë për dore dhe i thëtor të vla në dëgjo, kur muslimani, e përshëndet muslimanin, e takan me ftyr të busqeshur, e a kap dorën, jep dorën dhe shtrëngën, i bin gjunahet e tyre, si kurse gjethë tashmë një vjeshtë që fillojnë me ra dhe më shkun. Pune vogël, por se vapi madhë, binë dhe pastrohen gjunahet, s'pastrohen, kur muslimant flasin, afrohen, kur busqeshin dhe përshëndetin njëri tjetërin. Dashuria për Allahun, është shkak i forë që muslimant, ti dhej Allahu i madhruar, e është synimi jonë me në dashtë Allahu. Për atërsia ka në hadith pejgamberit alejhi salatu vë selam, në hadith kutsi se Allahu ka thonë, wa gjebet me habbeti lil më të habbi në fije, wal më të badhili në fije, wal më të wasili në fije, është për obligim, dashuria ime, për ata të cilët duhen me zveti,
Për ata të cilët vizitohen me zveti, për ata të cilët i japin njani tjetrit me zvete, i japin njani tjetrit, për këtu tri loje, thët Allahu, është bërë obligim dashuria ime, kjo për këtë dynja, ndërsa për ahiret, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka rab të Allahut, ka rab të Allahut, tok të Allahut, të cilët nuk janë pejgamber, po edhe nuk janë shahida, nuk e kanë atë derejë, nuk e kanë atë fatë, mëra shahid, mirë për nditën e kiametit, i ja kanë lakmin, pejgamber të Allahut, edhe shahidat, një njeri cili ka qenë prezent, thëtë ja Resulullah, kush jenë ata njerëz në të regoti? Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, ata njerëz janë të cilët i lidh vllazëria për hir të Allahut azza wa jall, janë prej fiseve të ndryshme, prej kabileve të ndryshme, nuk kanë interes të dynjas, e kanë interesin e dinit Allahut azza wa jall. Ata njerëz, ftyrat e tyne kanë nuri dhe drit. Ata njerëz, Allahu i dalon prej krejt krijesave tjera, i qëtë kësim mimbera që jemi ne, prej mërgaritarëve para njerëzve. Ata njerëz, ndryqojnë ka do që të shkojnë, vëzër muslimon, për këtë parim të dinit Allahut, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, 13 vit e radhazi, në Mek, punoj me i forcu muslimant, me i bovlazen, dhe nuk mjaftoj me kaq, ja shtoj edhe 10 vit e tjera në Medin, muslimant, me i bovlazen, që shka thon pejgamberi aleyhi sallam, kër i ka përshkruar, këllë bunjani shëtë duba dhu bada, me qenë si kurse muri, të cilat e forcoj njëra tjetërën, si kurse tjegullat e një muri, që boj një muri dhe i bëhet i fort, bëhet një fortifikat e pamposhtur. Muslimant, sahare kanë qenë unik, sahare kanë qenë të bashkuar, sahare kanë qenë vlazër me emnin e Allahut, dhe për hir të Allahut nuk ka pas fuqin këtë tok që ka mund me imposht. Dhe shiqan edhe që fletane historin, dhe aja është fakt dhe dëshmi e gjall për mish dhe armish të Allahut. Dhe në të kundërten sahare kanë qenë muslimant të shka përderdhur dhe të shpartaluar, kanë qenë viktim e armiqve të Allahut azza wa jall. Për atarësye këti parimi, si duket, duhet i kushtojmë rëndësi të madhe të gjithë, sepse ende jemi lartë këti parimi, dhe si mbas gjitha gjasave, nuk jemi duke punuar, dhe në anën tjetër nuk jemi duke kuptuar sa duhet. E lusim Allahun e madhruar, të bareke o të ala, që të na forcoj dinin islam, që të na forcoj imanin zemrat tona, që të na forcoj dashurin për Allahun, e të na largoj interesin ton të dynjas, të na bëj Allahu të duhemi për Allah, dhe ata që i dojmë të dojmë për Allah, dhe ata që i urejmë të urejmë për Allah. E lusim Allahun që jeta jonë krejt, po prej tyre dhe dashuria, e cila është njën nga ibadetet më të mëdha, është njën nga ibadetet më të mëdha, është njën nga adhurimet më të mëdha, më të cilat muslimani afrohet Allahu azza wa jall. E lusim Allahun që këtë parim të forcaj Allahu azza wa jall, e ta qojmë për para këtë islam, e të punojmë këtë islam,
Eti tregojmë të tjerëve se ne nuk jemi pak, po edhe nëse jemi pak, jemi të fort, si jemi me Allahun dhe jemi një të gjithë me emrin Allahu të bareke o të ala. Pastaj, bini stikfar o muslimon, bini stikfar dhe kërka një falje të i madhi Allah të bareke o të ala për vetë vetën e ju, për familjet e juaja dhe për krejt musliman. Estagfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin min kulli dhanbin fastagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kayfi.